Edhe pederastat fiks. Edhe pederastat kanë qejf. Okej. Okay. O kozat, po ti, imagjino, po ti jam e lidhur unë tash këtu. 2500 veta, çfarë më thoj? Ua, të çaj, çuna gjithë. O Serena Sula. Po ka pa çuni që është i lidhur me mua, të të e myt ato gjithë. O Serena Sula, jo, ti nuk do të jesh e lidhur zemër, po do të fillosh karrierën. Jo, të ke drejt. Ha? Po u lidhe, jo, barikarin, do të do po. Nuk ka për të ai, do të thotë mos dil, mos bë. Kështu që s'ke ç'do. do. Për të ke drejt. Po më rëpshë, ashtu është. O Serena Sula, a ngjon zemër? A më ngjon? Po. O Serena Sula, thot, a ke hypur ndonjëherë në makinat e fundit, me në S63, me në diçka kështu. Ça makine të pëlqen më shumë shpirt? Do të pyes për makina, çfarë çfarë look-u ke qejf për shembull që ti je si me ta thon, e ke fiksim atë lloj makine. Nuk e di të shi. Të makinat e mira, gjithë, a kupton, është gjithë mira janë. Gjithë bukura janë, edhe Audi, Benzi, llojet e, a kupton. RS6 të pëlqen? Më ke ndihesh më komod me veten tënde. Për shembull, çfarë të pëlqen ty për shembull? Çfarë makine të pëlqen ty? Mua më pëlqen vetëm RS6 më pëlqen zemra asnjë makinë tjetër. Ah, është një preferencë. Kam për ta ble kur bëhen ca muhabete. O Serena Sula, nëse Kozaku do të propozonte për martesë sepse është europian, nuk e rrun toçin shumë thot. A do martoje me mua? Martesë? Me të vënë unazën, mo. Po, me të vënë unazën, po me të thënë, liberale rrush, bëj ça të dush, sikur s'je me mu. Ua, të martu liberalisht. Me pula. Të na dalë pula të live. Sa shikon, sa shkoni si çift të ti dhe Serena dhe Kozaku. Shkojmë seriozisht me rëpshi. Unë unë e shoh, a kupton kamerën, edhe unë ta thash kam mbaruar shkollën për doktor dhe psikolog. Edhe unë psikologjist që shkojmë. Ti ke mbaruar për psikolog? Po pse se di ti, dhe më di më shef kështu rrugaç tu tu më kap policia e tu dal me armë kështu. Unë jam në shkollë të lartë në zemër. Kam mbaruar për doktor edhe psikolog. A ishte vështirë shkolla? Shumë e vështirë. Jam lodhë, më kam gjithë jetën që të rri tu, tu marrë me libra. Lexo këni, lexo ani. Tani, kam thënë, e kuptoj, kam thënë stop, e kam mbyllë shkollat, nuk merrem mo. Jam lodhë. Oh. A nuk ta mush menen për psikolog? Psikolog? Jo.